Dëbim të çështja aktuale sot. A mund të japi dorëheqje Lulzim Basha? Unë them që Lulzim Basha nuk mund të japi dorëheqje. Nuk mund apo nuk do? Lulzim Basha nuk është më... Nuk mund apo nuk mund. Nuk mund. Nuk mund, nuk mund. Pse nuk mund? Sepse Lulzim Basha nuk më është më vetë. Sepse Lulzim Basha i duhet mos japi dorëheqje edhe Edi Ramës, edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dy faktorëve shumë të rëndësishëm politik. Ai nuk mund të lëvizë nga marrëveshja me Ramën, të cilën e ka në një paket të ndërtuar jo thjesht në mënyrë verbale. Është një projekt i ndërtuar i të dyve për të shkallmuar demokracinë dhe pluralizmin politik, për të eliminuar shumë aktor politik, sepse Lulzim Basha tentoi në 17 maj të 2017-s të bëjë të njëjtën marrëveshje që Edi Rama bëri në 2008-ën me Sali Berishën. Pas gërdecit, Edi Rama u tërhoq nga protestat kundër Sali Berishës për rrëzimin e qeverisjes, vetëm që të bënte një marrëveshje për ndryshimin e kushtetutës që spastronte partinë dhe të hiqte kundërshtarët mbështetësit e Fatos Nanos, dhe të kishte një parti në kontroll. Të njëjtën gjë u mundua ta bëj Lulzim Basha në 2017. Dhe sot të dëgjoj, të vim te çështja kryesore. Pse ka ndodhur gjithë ky konflikt? Ka ndodhur sepse Lulzim Basha përjashtoi Sali Berishën, jo. Por sa amerikanët i than Lulzim Bashës, nëse ti nuk largon Sali Berishën, shpallesh non grata. Dhe kjo bisedë ishte e panegocueshme me të dërguarin Riker, të dërguarin e Washingtonit. Dakor, pra, por nga ai moment ka zhvillime të çojë misionin në fund. Dëgjoj, se ne flasim kot këtu. Mendoni që ju Lulzim Basha nuk do një bashkim. Cilin mision do çojë deri në fund? Cilin mision do çojë deri në fund? Dëgjoj. Ai do çojë misionin e kontratës që ka me Edi Ramën dhe misionin që ka marrë për sipër, që dosja e tij të mbyllet, dosja e tij të mbyllet dhe mos shpallet non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.